Diferencimi dhe grumbullimi I mbetjeve plastike mbi të gjitha eliminimi I përdorimit të tyre ishte temë një aktiviteti të zhvilluar në qytetin e Lezhës. Ky projekt kishte si qëllim sensibilizimin e shoqërisë për administrimin e mbetjeve plastike, hedhjen e tyre në kosha të veçantë në mënyrë që të dërgohen më pas për riciklim. Kryebashkiaku Pierin Dreu I ftuar në këtë takim u shpreh se shumë punë është bërë sa I takon kësaj problematike, por edhe shumë mbetet për të bërë. Problematika e mbetjeve, sidomos me mbetjeve plastike, është një problematik sensitive që na shqetëson gjithë. Bashkia dhe që ka është munduar të aplikoj disa masa të rëndësishme në të drejtim, por ju duke specifiku realisht, duke kritiku situatën të mbetjeve plastike apo në tërësi, eliminativ në ndryshe të mbetjeve në mbetjeve. Sot që klasim, së do atë është shumë promiskuar, por nuk është në nivele që të tukë. Ne nuk mund për të dërma koma, së kemi një nivel nashë shumë të pasërtisë në zise. Duhet të thonë se deja është përvuar vjetë cili është pjarë pasër në Shqipëri. Përfaqësues të projektit u ndalen tek rëndësia që ka zbatimi I këtij projekti në një qytet si Lezhë. Të jamës stop çesteve plastike është një nismë ndërkombëtare e cila si globale që është ka një shkelje të madhe me aktivitete dhe në kuadër të programit dhe projektit për ndërmjetësim së bashku në ndonjë detaje të financuar nga Disë Shqipëri. Ne kemi plasim të prezentojmë disa nga aktivitetet që janë realizuar në kuadër të këtij projekti. Edhe që asë vim duha të përmisoj që neve do të përëndërë posaturisht të në veçan kretari, sepse bashki në sajtë të ti, bashkia gjithës është nga vërë ne kemi të bashki në Shqipëri, është bashkia më shëmbullore në sensin e angazimëve që merë dhe në zbatime që përë. Bizneset të ftuara në këtë takim ngritën zërin tek sensibilizimi I gjerë qytetar. Në për shkolla. Dhe këtë e kërkoj sepse zotëni kryetari bashkisë e ka bërë punën e vetë dhe Lezhë ka pushuar 100%. Nxënësit e disa shkollave në Lezhë kishin përgatitur disa prezantime domethënëse sa I takon mbetjeve plastike dhe ndikimit që kanë në mjedis. Atëherë ndotja detare është shkak kryesor përse ne nuk jemi të shëndetshëm duke ngrënë peshqit që janë të ndotur nga anijet dhe plastika. Këtu kemi përcjellur plastikën që ndodhet në detin adriatik siç të gjithë kemi parë kur shkojmë në det për të larë dhe hasim në mbeturina. Ky takim vjen në kuadër të javës së mjedisit dhe synon sensibilizimin institucional, bizneseve e mbarë shoqërisë për administrimin e këtyre mbetjeve, të cilat dëmtojnë seriozisht mjedisin.